Mi në mërëma të ndëruar të leshikues, jemi bashke dhe sonte me emisionin komplot, sonte për tim dhe të flasim se kush i kontrolon sindikatat në Kosovë. Do të shojmë storin dhe pasaj do të temi në studio. Në pranverën e vitit të kaluar, në Kosovë zuri fill një organizim më i gjërë sindikal. Mira pëntor të sektorit publik me 8 prill të vitit 2022 në në organizime në bashkimit të sindikatave të pavarura të Kosovës dolen në protest duke kërkuar rritje pagash dhe mbështetje në balafacimin me krizen ekonomike në vendë. Pas protestës, sindikatat nisë në drejtë qeverisë, një varkë kërkesash e shkresash për takim. Kreu i qeverisë Alpin Kurti nuk u përgjigjej, si pasoj sindikalistët vazhdimisht përmendin greven e përgjithshme si mjetë të skajshëm sindikal. Përfundimisht, punët shkuan deri të greve e përgjithshme, Me 25 kushtë, BSPK njëftoj se administrata publike dhe arsimi do të futeshi në greve të përgjithshme. Në këtë situatë, dhe mendje mori, sidomas greva e sektorit të arsimit. Greveste e arsimit bojkotuan procesin mësimor për një muaj reshtë, duke kërkuar rritje pagash. Në Kosovë, sindikatat nuk jenë të panjohura, mirë po këtëherë për plasit e pushtetit me to, dhe deklaratat se nevojit e ndushime në sindikata shpesherë janë lidzuar si përpjekje qeverisë për ta penguar lirin sindikale. Vendosë e sindikatave që të mos i dëgjojnë kërkesat e qeveris për të këthyër në orët mësimore për gati 5 javë, prodhoj debat të gjë shoshrorë. Në këtë debat uvu në dyshim edhe motivet e sindikatave në raport me punëtorët dhe me pushtetin. Disa kritikë thonin se dhe sindikatat e sotme kanë betur mrapa në ko dhe se nuk janë reformuar mjeftueshëm për të përgjigjur nevojave dhe kërkesave aktuale. Ndonëse të krijuara që prej viteve të 90, sindikatat në Kosovë endë nuk kanë arritur të konsolidohen mjeftueshëm për të qenë adres për mbrojtjen e të drejtave të punëtorëve. Profesor, po e nisi me juve, edhe sonë të emisionin, pra kemi nisur kështu nga e hëna, pra edhe sonë të bashkë. Një gjë më ka rëndësy dhe në vesh me mua e nisë një besedet gjithë përnë kur ka tema të rana. Kur janë të leta me dekonspirusin e konspiracioneve. Këto e bon moderatorja zënë krenare në bas kategorive, ti <laughs> ja, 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 e kategori e ronë, dhe ma ja, dronë, kategori e Nuk është ashtë, po do me ta letu ty për një. <laughs> <laughs> Gjithmonë e marim atë anën shkencore fillimesht e pasta edhe këtë anën tjetër të konspiracioneve më vonë. E, bani, hajde, hajde. E për pastaj hajë. edhe pre juve dhe të presim sigurisht uh, një mendim ndryshe. Uh, profesor, po flasim edhe sonte pra për sindikatat, kështu po të uaj se të rjave ne kemi kushtuar për shka këtë grevave të cilat uh, ka njësur dhe pritin që të njësën në ditet në vijem. Kushtë që ndronë pra në Kosovë? Shumë shkur dhe qartë. Sindikatat e, i kontrolen aj që i paguan. Ose aj që ju premten se dhe t'i paguan ma shumë. Në Kosovë, e, sindikatat e, e ka një bugjet, nëse nuk ga bëj, edhe nga shteti i Kosovës, nga e, partit në pushtet, nga qeverinja, pra e, shikuar historikisht që nga pas lufta, e, sindikatat në Kosovë kanë qenë lev në duart e pushtetit, të cilat e, nëse ka qenë interes e, të qeverisë, i kanë bështetur politika qeveritare, për fat të keq, kjo është një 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 fakti pakontestushëm, dhe nëse kanë arrit të bëjnë dë një marveshtje, ta quaj interne me opoziten, i ka përdorur opozita kunder qeverisë. E gjithë kjo, jep të kuptoj, se parja, paga, ajo që është materiale, E, është faktori që i lëviz edhe motivet edhe aktivitetet po, e sindikatës. Po, ta këtë ras, pra në qeveri është pushtet një parti politike që është levizja vetëvendosje. është se, pra sind... pa sindikatave vetëvendosja? Dhe se... që po toni se kush është në pushtet pra kush i, i japa të paga edhe i kontrolonë sindikatat. është botë nishtë e ditën se E, qeverit e deri të nishme deri të kjo deri të e, e, e kreminisit vëndosja, po? e vetvendosjes i kanë korruptu sindikatat dhe jo vetëm sindikatat e, ne kemi thënë edhe më par i kanë korruptuar të them edhe mediat dhe i kanë përdorur e, për kriimin e imazheve të duhura të politikeve qeveritare dhe se her që e, nuk jenë pagu mirë po të njejtë atë media janë këthyër me kritika kunder politikave qeveritare. E, besoj, bëndë se sindikatat në Kosovë mëse shumëti janë përdorër nga e, partia demokratike e Kosovës, në base flitet, ledzohët, e, e kimi pa në për media, se e, Zotri Rahman Jasharaj ka qenë një njeri i afert me raporte të ngushta, kolegjale, me e, ish presidentin e Kosovës, e, Hashim Thacin. Kjo, natyrisht se e, nuk është për ta kritikuar rolin E, apo institucionin e sindikatave, por e, për të përmendur një fakt e, të ditur botërisht nga qytetarët e Kosovës, se sindikatat për fat të keqë përdoren nga politika. Dhe qëka është interesante, në shoqëri si e jona, e varfër në përvojt demokratike, pjesërisht e varfër edhe ekonomikisht, politika është fuqia dominante e cila e ka aftësin për përdorimin dhe këshëpërdorimin jo vetëm të sindikatave, por edhe të institucioneve tjera. Mbasëmbasë, politika në Kosovë arrin deri atje sa ta përdor edhe feën për arritjen e, e synimeve politike të saj, për vjeljen e votave dhe për gjëra të tjera e shfrydzën edhe sportin basaj, duke dhan, e ditur se rinia jenë të dhanë pas sportit, pra e, për fat të keq, e, për derisa e, vetëdia jonë në shëshrore dhe shtetnore vazhdo të jetë kështo, e kjo mund të riparohet dhe ristrukturohet vetëm me kalimin e kohës, nuk shkën për, për një natë Atër të ndryshojnë gjendje. me qëka që po thoni është për dëkëja ka qenë... Me poste, e, po, me beneficionet të tjera, pozit. jo tani O, tani, tani, tani si qeveria tani. e Kosovës nuk ma mërmendja se është në atë pozitë, sa ka qenë PDK-ja më parë, për ti joshur... A përkontrolon e ndë e... PDK-ja Mendoj se ndoshta kontroll, kontroll në atë kuptimin e kontrolës si që ka qenë në mm jo, -hmm. po por kërkën relacionet, relacionet natyresht, relacionet e sindikatave të Kosovës me PDK një, një parti, ish parti në pushtet, por jo vetë me PDK, edhe me AAK, edhe me këtë LDK, kam pas raporte dhe janë përdorur, janë keq përdorur në dëm të punëtorve të cëllet sindikatat mm. i përfatsojnë. Shkojmë se si që farë do të atët tash Arianiti, pra qëndron partia demokratike e Kosovës pra pa sindikatave në Kosovë? Tek Apo qështja, shpake, tek, kështja, tek, qështja sindikatav, e sindikatavë si një organizëm paralel i mbrojtjës e të drejtave të punëtorve, po e marrë një shemblë interesant, tek uh, fusha e shëndecisë, mjekësisë, kur rrotëshëllët filluan të marin në në kontrolë, uh, arsimore në mjekësi, në fakultetit e mjekësisë, si dhumos, në, në Amerikë, në Shëba, uh, dhe prodhimin e, in, in, dhe futin e tyre në industrin farmaceutike, e cila për bazë uh, ka naftën. Uh, shkaktuan shumë shumë sëmundje kanceroze pastaj të njëjtë të rotëshilt, të edhe asosiacionin, ose një farloj sindikate e, për mbrojtjen e të sëmurve nga kanceri. Pra, që të dyja andë ishte i njëjti, i njëjti personi cili i kontrolon të Ashtu dhe Europa. vazhdon t'i kontroloj. Të njëjtë në kohë edhe, edhe në Kosovë, që nga themelimi i sindikatave, e, si ajo e arsimit, e policis, e... <të> E sindikata e shëndetsis, pra gjitha të gjitha sektorët e mund shumë kanë qenë inicius, të theme limit kanë qenë e, subjektit politike. Dhe ato të cilat kanë qenë në pushtet dhe kanë, mund, kanë, kanë mujt me indru e, edhe në zjedhjet e mbrenshme të atyre sindikata dhe t'i vendosin figurat e tyre në kryet e tyre e kanë bërat punë. Pra, e kem një kohë kur sindikatat në fillim u themeluan nga me iniciativ të lëdëkës, me ardhje në pushtet pas 2008 s ato sindikata uh, psuan në ndryshime. Mm -hmm. Si kur uh, që psoj e sindikata arsimit nga Zotri Haji Arifi tek Rahman Jashari. Pa. Rahman Jashari, cili... Pra, se cila parti që ka ardhë në pushtet, në po, kry e ka po, vendosur njështë të tëra. Ko edhe predispozita të të funksionimit të sindikatave nëse në kryet të të asaj sindikata është njëri ju konkretisht që për po shambull po e marim regionit juj personi në, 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 në kryet të sindikata nëse është në kryet të nga rafshi i duga dhe kryeministri qëllon të jetë nga rafshi i duga Protesta nuk do të ka. Po, nuk do të ketë. Pra protesta nga sindikata e arsimi gjatë kose Ramush Haradinajt nuk ka pas. Po, Raman Jasharaj po tëne është me pdk apo me AK-në? Po tëmë në këtu, preferenca tjo në dhe politike dhe rajonale. Pra ndikimi politike dhe rajonale e bënë që të ketë ndikimi. Apo ka pasur ndikimi gjitha partite cilat kanë qenë edhe në kone kryministrit? Jo të gjitha. Isam Mustafa ka qenë Raman Jasharajt? Po, po ka pasur protesta. Ka pas protesta. Po, pra... pak më parë më pëtët se e, qeveria të neshme është duke i kontroluar. Natyrisht se ka tendenza, sepse jemi të njejtit, e, e njejta logik është. As gjënë nuk kanë ndryshuar në rafshin e logikës e, komtare të qëtetarëve të Kosovës me ardhjen e levizit zve vendosje në pështet. Po mund që ditë ka një të përësat. Nuk mund të një. Sindikat, e, si, e, e, edhe policia e Kosovës, e ka sindikatën e saj. Unë e kom pas rastin që kur u uh, mor vendim për vakcinim me detyrim ose testim uh, të mjekve, të policve gjatë kohës e pandemis, ajo ishte shkelje e të drejtave të njerjut, por edhe të shkelje të nenit 26 të kushtetutës, e cili thotë se si cili person ka të drejten e, e, marjen se vakcina, kontrolit të vulletar të shëndetit fizik dhe psichik të ti. Pra, ajo, ajo, aj leq, aj nen i kushtetutës o shkel në këtë rast nga vendimi qeverisë Dhe nuk pat reagim nga sindikata e policisë. Qofta jo edhe e kohës e ldk që ishte Ministër i Shëndecis, Kjo Armen ka qenë një shkak globale, por pra, ishte me qenë se ishte në gjitha shtetet, pra, si se vetëm për Kosovë. Shiko, nuk tash, kur ka të boj me shkelje të aktit më të lartë, juridik të vendit, nuk ka të boj me qështje globale, mo. Ka bo, të boj me shkelje të... Ka të boj me shkelje kushtetur gjej forma tjera që shë shkel ti, që shë me arsitu shkeljen e kustitutës. Atër këtë jenë që në gjitha vendet të shkel kustituta. Jo, ka vendet që ka vendet që e kanë përcaktuar në e me leqë. Po nato vendet që e kanë... Po të na, po pa tjetër o shkel. Pra prandej, sindikata e policisë, une nuk e di as kush është kryetari sindikatas policisë në nivel Kosovës, sëpëse kur as një deklarat as një reagim për kunder... Jo, këtë dhe të Për kunder të gjenjes e rënduar të administratës dhe të policisë. Shembol, pagesa e rekzik shmëris, kur nuk është ngrit nga sindikata e policisi si shqetsim për, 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 për policët e Kosovës, ose e po thuët edhe, edhe... Për pagesën e rezikë pa, Po thuët edhe po për veshëmbatje të presonë. Po, po, Vetë po, po, po. Edhe vet, po. për veshëmbatje, po, për nuk ka mungjes të veshëmbatje. Po. Ta shpo thuët edhe një shka tjetër që edhe armë të konfiskuara po përdorën nga policët. Se si më ngesë... Ajo ka qenë një shpifje flagrante për policinë në Kosovës. Po mirë, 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 po dhëtë sindikata... Dhe ka thënë një njëftyr publike e një orë në Kosovë. Sindikata, shiko, dhëtë me ngritë a këtë akuz ti personi. Edhe këto dhëtë me bo. Po pra, qëshme ngritë a këtë është vetë avokat? Sko lidhje. Sko lidhje, fare sko lidhje. Qofte dhe avokat, qofte dhe edhe president shteti. A këtë akuzat dhëtë me ngritë. Pra sindikatat në Kosovë funksionojnë në bastë të preferencave politike rajonale. Kjo është e jona. E që nuk do të duhej të jenë, sepse ata janë në, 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 në të mirë të atyne pëndorve, pra në, në të mirë të asaj administrate, po thëmë. Dhe është, është e dhimshme që ditëshme se sa... So, e, e, se qfa, në qfar, në qëfar raste ngritin e, zërin, ato sindikata shë shëmbull, prap, po e marim shëmbull se më e zëshmja ka qenë sindikata e arsimit është ngrit në grevë për 100 euro, dhe derisa shujtat, pagesën e shujtave dhe të përvojës e punës të mësim dhënësve, asë njëherë nuk e ka përmenë. Se atër arjanit nuk po e ndronë levizjave të vendosje, pra, si që e kanë bërë parti tjera politike. Nuk po dëshiron që të ndërhy në sindikata? Unë e po vle... Unë po... Jo, si cëla parti politike ka dëshirë me ndërhy... Atër pëse nuk po e bënjeve prëmë? Po, nuk po... Nuk po gudzon... Unë po vlerësoj kështu... Nuk po gudzon me shkelë statutin e atyre sindikatave. Pra, në momentin që zë e krenare, në momentin që shemull konkret, ka zxedhje në sindikatën e shëndecis, punëtorve shëndecis. A dhe të kishim suspendim Atyu pra ka, të kryetarit sindikates të punëtorve të trepqes? Nëse gjindën, nëse gjindën shkelje, pa dyshim se duhet me bo atë punë. Nëse gjindën se nuk ka shkelje nga sindikata, normalisht se duhet me ndikua dhe shtetit. Unë një person, me emën dhe me mbi emën, i cili e, ka qenë shumë i zeshëm në periudën për asgjëdhore për levizje zëtë vendosje. Më mua personalisht, ma shumë se njëherë më ka atakuar, sepse nuk i bashkan gjitëm vetë vendosjes. U bo si u bo puna, fitoj vetvendosja, vendosja, në shesh problemet e, e sindikatave, e, zotri e, Rahman Jasharaj, kur po e sho në radhët e para të sindikatave kunder qeverisë. Ka shkruante statuse, dilte në për media, e, nuk um kujtohet tani emri, të një emri, nuk po e përmendi, po, nuk po e përmendi e, për hirtë të personalitetit tim, jo për hirtë të ti, e t'ju them të vërtetet, e, e, e shohë se kyqet në të gjitha levizjet e sindikatave. Unë Nga, nga ajo sa unë e muj me i kuptu e këtë gjana, nga mm -hmm. një perspektiv pak ma, ma, ma e, inter dhe të fshehur, unë e kam konsideruat atë person njeri i levizjes vetvendosje, i qeveris, i cili është inkorporuar brenda sindikatave për t'i qmontuar ato, për t'i denegruar që të mos kënë sukses në e, kërkesat të tyre. Në që kjo është da strategia e, for, e, e levizjes vetëvendosje? Jo, po? Naturisht, këtë duhet të them, oh. këtë duhet të them. Oh. Nuk them se e ka bërë vetvendosja, por si përgjigje në pytjen tuaj e, pak më parë, se Leviziave të vendosja, qeveria të anishme, a ka tendenca për të përdorur, apo kesh përdorur e, sindikatat? Naturisht se po. Ate që duhet të them për fond në lidhje me me e, kush i kontrolon sindikatat dhe sindikatat në përgjithsi është, do të kisha dëshiruar që një dit e, sindikatat të E, vetë organizohen në atë mënyrë sa të jenë fuqi e cila njës dhe zhvillën ndryshimet dryshimet e duhora në shashrinë. Shumë, në, në ike në Francë, ike në Gjermani, ike në Britani, sindikatat në Britani erzojnë kryeministrin për 24 rrë. Sigurisht në dhëtë në Turqi, pra janë të pavorë. Në shumë vendet e botës, Sind edhe njerë për të, sindikata, do të kisha dëshirë, në për përfëndoj të lutën, të lutën. Te sindikatat nuk ka të bojë, se së përgjën e asme folë, te sindikatat, të gjështja e sindikatave në Kosovë, nuk, nuk janë fajtore sindikatat. Oshtë janë antarë të sindikatës fajtore të cilët janë tejet pasiv. Nuk kërkojnë nga sindikata, ngritjen e çështjeve temave të të shqetësimeve të tyre. Po këtë pra, këtë desha ta pra, ta them, se nuk do sindikate... të me me antarësinë dhe dhe rrëzimi ose ndryshimi, mos tomi rëzimi, se po tingon pra. Po. keq. Ndryshimi i antarësisë, i antarëve të kryesisë ose udhëtesisë së asaj sindikate duhet fillimisht të buroj nga vet antarësia. Po pra, antarësia është ajo, Por ne e thamë edhe në emisionet para prake. Në momentin që personi futët në administratë publike, e zënë karikën, e merë vendimin dorë, a i zdo në me e prishë që cine ti, sepse për Po të më në mua, po mua, sindikatat, u dhe hetsit e sindikatave, qka do të dohi të bënim, unë vetëm një këshilë, nga largë. Vetë organizohuni, dhe bëhuni aso aso zëri i punëtorve që as një qeveri në Kosovë të mos mund të luaj leht me ju. Që dënë të thëtë, kërkesat të jenë legjitime, të mbështetura në fakte, në të drejten e punëtorve dhe të mosien asash që t'i shkohet në zyre kërë minisër dhe t'i thëtë më ndimo si vla pash zatit, sepse po kam presione në, në, e, me, me antartë e kërësisa tje. Falim që shqit pjesë e misionit e dhe sotë e falim derit. Shqiku së ndëruar, falim, ndërruar, falim për vëmendjen me misioni komplot do të akomi edhe nesër bërëma, deri atër në e mirë dhe mirë beqë.